në Boeing 104.6, ju vazhdoni të jeni me Inën, Matian, Marselin dhe kullën tonë të vërtimit. Dhe sot tashmë e dini jemi nisur për në Firence. Jemi në Itali, po tani është ai momenti që kemi me shumë kënaqësi për të takuar miqtan që jetojnë atje, për ta parë Firencen nga sytë e një personi që e shkel për ditë rrugët e saj. Dhe është një person i cili është nga Shkodra, i lindur aty me arsim të mesëm, dhe të përgjithshëm, gjë që e ka bërë të jetë i aftë për të bërë punë të ndryshme në Firence si barist, kamarier, ndihmës kuzhiniere, shumë të tjerë për vitet e fundit nga gjithë eksperiencat e marra, tashmë është një menaxher shumë i mirë. Dhe që në nëntor ka marrë një vendim që të ketë lokalin e tij që punon bashkë me familjen e tij, por do e pyesim për të gjitha dhe më gjatë se janë dy fjali, por këtu po flasim për vite eksperiencë, punë dhe për një jetë të tërë. Kështu që do ftoj në një lidhje nga Firence Anton Koceku. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes nga Tirana, Anton. Mirëmëngjes juve nga Na flet nga Firenze apo? Po, unë jetoj në Firence. Në vitet 2000. Një pjesë e madhe të jetës po kalojmë kënej. Në jarën e moshën 17 vjeçare. Vetëm 17 vjeç që e larguar nga Shqipëria, apo? Po. Po bëha një shtëpi e dytë Firence. Po sigurisht. Anton, sa vite u bën konkretisht që ti je aty? 22 vjet bëjmë vëtare. Okej, dhe mban mend atë momentin e parë të shkëputjes nga Shqipëria, apo jo? Normale, shumë e vështirë me harru. Okej. Po, si ka qenë Italia para 20 e ca viteve? Ka qenë ajo Italia që është sot? Ka qenë ajo që të ka hapur dyert, të ka mikpritur, të ka dhënë një dorë, një rrugë? Në realitetin, vitet e para ishim shumë vështira, se sigurisht më dhe një farë kombit jo fort i mikpritur në ata vitet e 2000. Por koha ka në shumë, në realitet unë personalisht njëhem në shtëpi tash. Kam cittadinancën, jam martu, kam fëmijë, kam kriju aktivitetin, kam drejtën një. Por besoj që ato vitet e para kur ti je larguar ka qenë një përshtypje jo shumë e mirë për shqiptarët dhe sidomos në vendet fqinja, në Itali, në Greqi. Dhe është dashur shumë punë dhe shumë mund nga shqiptarët që kanë arritur aty dhe kanë dashur ti marrin gjërat me të drejtë, që ta ndryshojnë këtë lloj mentaliteti. A është ky edhe rasti yt? Shumë e vërtet, është shumë diskutim i saktë, se ato vitet 2000 njohim gjithë, nga sa dolme nga vitet 97, vitet 2000 këtu në Firenze, në gjithë Italinë, po flas për Firenze, nuk ka se ishim shumë mirë të pritur. Por me shumë djerës, me vullnet, e kena nëshu klapën, e kena nëshu situatën. Sot në Firenze, unë njëhëm shumë shpi, kena shumë bashkëvetarë si kanë kriju aktivitete shumë bukura, nga matë ndryshmet, restauracioni, nërtimi, riparacione makinash, autoficina, karroceri, nga gjitha fushat po thua. Nga fushat më të. Po, e kemi vënë re edhe tek të ftuar të tjerë shqiptar pra nga çdo vend i botës, sidomos Italia, sepse kanë ikur shumë më herët, ka qenë destinacioni i parë i shqiptarëve, që shqiptarët e kanë gjetur veten. Me shumë vështirësi janë lodhur shumë, por e kanë gjetur veten dhe jo vetëm për të qenë të punësuar, por kanë hapur aktivitetet e tyre. Mendon që është pikërisht Italia, Firence që t'i jep këto mundësi në rastin tënd konkret, apo dhe ne shqiptarët jemi shumë kërkues, duke qenë që shkojmë në një vend të huaj dhe fitojmë këto lloj postesh dhe autoritetesh? Unë tham drejtën me shumë sakrifica, sepse unë ngurita që unë vin nga një familje jo varfën, po ashtë midistit. Mesatare. Modest. Edhe kur ardhëm në Firenze, gjëja kryesore ishte puna, nuk ka se dosha të studioj. Me shumë djerës, me shumë vështërsina, sepse unë isha 17 vjeç në atë kohë, më ngoshën 2 muaj për me pas 17 vjeç. Isha shumë pak gjuhën, as në farë profesionit,
me një luftë shumë madhe shpirtërisht, moralisht, arrita me kryo këtë gjasi, sot jam shumë i kënaqur, shumë i gëzuar, kem këtë rezultat. Besoj se na kena gjakun e tillë si ecim shumë objektiva. Objektivi japim disa step objektivash. Unë për shembull, kur mora këtë venin këtu, këtë lokalin këtu, kena bar bistro Sorsimorsi, është një aktivitet Sorsimorsi, do të thotë një orë për një kashat me krejt një. Kulla, kemi një shkëputje të internetit apo po dëgjojmë ne me probleme? Ja një sekond sa të kujdesen tunat e kullës. Është e vërtetë ajo që po thoshte Marceli në fakt, për sa i përket shqiptarëve të arritur përtej kufinëve. Kemi vënë re shpesh që sa herë flasim komunitete si për shembull qoftë edhe vendet fqinje ku ka shumë vite që kanë shkuar shqiptar, kanë arritur që të bëhen sipërmarrës shumica e tyre, duke pasur kështu aktivitetet e tyre në fusha të ndryshme dhe sidomos në ndërtim. Edhe në Greqi dhe në Itali shumica e sipërmarrësve janë shqiptarët. Tani jemi në mjeshtra, apo si mendoni ju? Unë kam përshtypjen që e para aftësitë tona janë, pra vjen në dukje në vende të tilla që mund të vjen në dukje, e dyta janë vende mikpritse dhe e treta në momentin kur një person shkon nga sigurisht kanë shkuetur nga vuajtja e madhe, kanë pasur ato problemet e tyre. Kanë pasur edhe dëshirën e madhe thuati, po jep një stimul krejt tjetër. Një stimul krejt tjetër dhe nuk janë aq komod sa për të thënë që edhe nëse se kap një punë e madhe, duke u bërë të gjitha bashkë mendoj që suksesi është i garantuar. Absolutisht. Dhe sidomos kur bëhet pastaj edhe ky gjaku shqiptar për të cilin po flisnim, edhe kushtet janë të mira për të arritur gjërat që do, sigurisht që do t'i arrish të gjitha. Ne mund mos shkojmë mirë me njëri tjetrin brenda kufive, po jashtë kufive. Po na nxorë jashtë kufive bëjmë zhllezër. Të fal gjakut, o do bësh, o do ja dalësh para një të mirë, një punë diçka, ajo ose nuk e çabon. Do ja dalësh përballë një fakti që ja del ose jo. Duke qenë çik gjatë nxehtë, duke qenë çik ballkanas në shqiptar, o do e bëjmë, o do e çojmë deri në fund, s'ka. Po kulla si duke situata. Po pra, e kemi kulla, nuk e kemi? Okej, do shkëputemi për muzikë atëherë, do të rikthehemi prapë. Jeni akoma në Boeing 104.6 në shoqërinë e Matias Marcelit të Inës dhe të kullës tonë të vrojtimit dhe e kemi Antonin në lidhje direkte kulla? Po bisedoni me miqtan shqiptar, po bisedoni me Antonin. Anton, na dëgjon? Po, ju dëgjoj shumë. Jemi krejt në rregull me internetin tani dhe mund të flasim gjëre gjatë. E lam në faktin që shumë shqiptar janë të suksesshëm në Itali dhe shumë prej tyre i shohim edhe si sipërmarrës, një prej tyre je edhe ti dhe mund ta thuash sa e vështirë është për një shqiptar për të bërë biznes në një shtet të huaj. Ma në realitet e vështirë është, por kur arrin me pas një bagazh të fuqishëm punet në atë fushë që një person do të hapi, në këtë rastin tem është një kafeteri, bar, punto pranzo, si e quajmë na, tivet, edhe e ban me dëshirë, vështirësitë janë, por janë gjithçka gjëra si mund të arrihen me i kapërcy ose me i kalu. Po të marrë një shembull krejt banal, në rastem na tash një 4 javë kena hapur një pikë tjetër biznesi që quhet ricevimento, arrit me ba ditëlinje deri 100 persona, dasma deri në 60 ftum. Do të thotë se krijojmë punën edhe në qoftë se një segment si bari, kafeteria nuk funksionon, se në kohë stinën e verës këtu bushatisen mëzyrët e punës, shkollat janë të mbyllura. Kanë marrë njerëzit pushimet, po thua. Njerëzit marrin pushimet, sikur bjen puna, në këtë rast kam pas fatin e mirë me disa agjenci si merren winding, quhen kënej, kriju këtë tip biznesi tjetër, si mas me ra të ardhurat e biznesit. Kuptoj. Jo, të pyes edhe për faktin, në fakt nga që e dim se Italia ka një burokraci të jashtëzakonshme. Ka një lloj burokracie e cila është problematike shpeshherë. Në fakt dhe ju a ka vështirësuar punën shumë biznesmenëve që kanë dashur të fillojnë sipërmarrjet e tyre.
Kjo është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë, e konfirmoj, unë vetëm thjesht për me hap këtë aktivitet, më ka dashur me bëj një studim 94 orë. Okej. Dy të rrushme edhe por normal fort shumë ma pozitive se sa burokracia kënej nga zona tona. Patjetër. Për te anës burokratike, Italia është dhe një nga ato vendet që ushqimin e ka një ndër gjërat më kryesore të ditës të jetës së tyre. Dhe sa e vështirë është të hapësh një restorant për shembull dhe të konkurosh brenda Italisë për ushqimin që bën. In realitet është një tiparti della cucina na me majtë in tre aspekte, si kur e latë edhe ju vetë aty në disa fotografi që ju kam qu, më ba edhe disa pjata etnike, në këtë rast bajmë amelsinën baklava, bajmë për gjithë ditë, në këtë rast është kohë stinazet, nuk... Po, sigurisht, tani vetëm gelato. Bravo. Por, arrim me kriju edhe disa pjata si nuk gjahen kullej në merkato, na japi një shtymje fort në këtë aspekt. Sigurisht. Na këtu afër kena një lagje, Grekve si kanë ardhur vite 39 edhe kanë me këtu, edhe vinë po thuj gjithë javën me marrë baklaven nga malli si kanë për vendin e tyre, po sigurisht. Anton, të pyesim edhe për aspektin turistik të Firences. E dim që është plot e përplot me gjëra të bukura për të parë, po ti që ke shumë vite aty mund na thuash tamam se çfarë janë ato destinacione turistike që nuk duhet t'i mungojnë listës tonë. Unë pava me shumë vëmendje atë Villa Baldini, është një vilë me të vërtet shumë e bukur. Unë kam bërë mise letë ricevimente, cena di gala e gjana të ndryshme. Është një diçka si nuk do të lehet pa shumë e vizitu, por është shumë e bukur o Giardino di Boboli, Uffizi, il Salone del Cinquecento, che kena pas mundësina edhe me një muzikë folklore apo muzikë lehtë tradizionale aty nel Salone del Cinquecento che ndodhet në komunën e Firenzës. Ka shumë muzeo Bargello, se është në vërtet një muze tepër i bukur, Palazzo Pitti. Janë shumë meta, me të vërtet duhen disa orë për me bukurinë e Firenzës apo edhe për qark. Për shembull na kena Chianti, se është një gjë tepër e bukur. Sigur pak për vestën para. Po. Turistat në realitet shkojnë shumë me vespa dhe me kërku një gotë vend pa pame, se janë specializuar, është puna tyne. Absolutisht. E dim që Firence ofron pafund gjëra dhe mezi po presim në fakt që të arrim në destinacionin e ditës për sot. Anton, do të falenderojmë shumë që ishe pjesë e kësaj bisede këtë mëngjes dhe do të shihemi në Firence tani. Ju mirëpres. Faleminderit shumë. Ishte gjithashtu shumë kënaqësi. Gjithë mirat mirëpafshim. Shkëputemi nga Antoni pasi e morëm edhe listën e destinacioneve. Është plot e përplot Firence me gjëra të bukura për të parë. Më vjen shumë mirë që e zgjodhëm sot si destinacion të ditës dhe mezi po pres që të arrijmë në fakt. Kemi ende rrugë për të bërë, kështu që qëndroni në shoqërinë e Boeing 104.6.